contribuos por vendim tonde, të contribuos për gjumën tonde, për popullin tonde. A ka djo më të madhë, të jesh shembull për gjeneratat e reja, të jesh rreze dielli në zonjare dhe bukë për të ushqyer një popull, për të çuar përpara armërinë e popullit tonë. A ka mundet? Jo të gjithë mundet të bëjnë sakrificë të tillë. Jo të gjithë kanë lindur të tillë. Të tillë janë vetëm legjenda, që janë sigurt që spyhen, si valë tsunami që zdiqet, si uragan fleskie që lartëson vlerat e popullit, kombi të tyre. Një erë e acartë mendjesore, që bartë me vete një pasuri të madhe në krah, po endri rrugëve të Shqipërisë, dhe po shpërndatën në çdo vend të saj, pak nga pasuria e saj. Po që mund të ishte vallë kjo pasuri? Që mund të ishte vallë kjo era e acartë mendjesore? Ishte një legjendë. Ishte Pjetër Guti, i cili u solli mendjesin shqiptarëve. I nxorri nga errësira, u duroi pasuri nga shpirti dhe zemra e tij. Një pasuri që e kishte ushqyer me dashurinë e tij fatkeqësore. Pak bukë e pak punë i duhej njeriu për të krijuar një pasuri. Po që mund të ishin vallë buka e ujit? Uji është diturija, që rrezaton nga koka dhe ndriçon jo vetëm një shpirt, por ka aftësi të ndriçon një kom, një univers të tërë. E buka është dashuria, e cila buron nga thellësia e zemrës dhe tretet në tokën kemi rënjë tonë. Kush i fiton këtë pasuri e ka tërë botën, tërë rrugët të hapura dhe të ndriçuara me freski nga uragani i pasurisë të tij. Dhe legjenda jo, Pjetër Guti, që nga lindja u shtjente vazhdimisht dashurinë e tij për atë vend, kurse me dituri fillimisht u pajis nga pritërinë të fshatit me dituri fetare. Më vonë, për të ushqyer edhe më tepër rrezet e diturisë brenda shpirtit të tij, ai u regjistrua në kolegjin Ilirik në Loren të Italisë. Filloi të kontribuoj për popullin e tij dhe si përfaqësues i vendeve ballkanike shkoi në Romë te papa për të kërkuar ndihmë. Në të vërtetë ai kërkonte thjesht drejtësi. Drejtësi e cila nuk e mori kurrë. Pse? Sepse padrejtësitë kanë zbritur nga universi dhe konkushtojnë botën. Çfarë universi? Ato lindën së bashku me njeriu. U rritën ushqyen dhe tani kushtohen atë pak dri që përpiqen të mos shkojnë në shpirtin e njerit. Ndoshta legjenda jo nuk e mori drejtësinë, por ai me pasurinë e tij arriti t'i duroj popullit shqiptar me Thesake, një margaritar që me shkërcimin e tij mundet të reflektojë çdo varë që buron nga djalli për të shkatruar gjumën tonë. Ai krijoi një mrekullira, që i vendi me thonjë të ti, vetëm për të në mundësuar neve jetën që jetojmë sot. Në jari të ti. Legjenda të stes në kurë, shpirti të stes kurë. Thjesht të shtrupi a që shgënje njerëzit me treqe me dheu madhështorë që në apret të arhap të të thonë. Mirë po padrecit që kurohen nga shpirti i njeriu, se lëndë një rastrupin të Pjetër Guti, në kërkim të drejtësis, i bën pa drejtësi. I angullën pikën pas shpine dhe e branë, por branë vetëm trupin e ti. Spionët, e këtë gjuar këtë fjarë, nuk të shojë asë pak. Sigurisht e këtë dhe gjuar. Kjo fjarë janë mori jetën me gjendë në sonë. Uraj të gjojë këtë fjarë, i angullën pikën në barën që në kunde i merë pas në ndritën e njëve në ndritën e ndritën. Intriga. Intriga të njerëzve të pashpir i amorën njetër dhe gjenë në sonë. A ti që në durojnë në mbulinë, vepra për të mbritur në lërën tonë, të kompi tonë për parë në kërëcinë. E si duke shënë këtë?
por këton betë, do të jetojnë gjithmonë me ne, deri në përjetësi. Dhe ne do t'i mbrojmë me thonjë tonë, me gjakën, me zemrën tonë që do t'i udhësojë dhe i labirinteve të patrimisë.